çay bülbül mezaze aku inanez la etme kurca. Mırziye kur kişe bu çeşe parlı ve dite mevşe lotin zamrat nuknay ve surpriz do të qosh, sepse jemi larg, por me zemër jemi gjithmonë afër. E shtrejta ime në, me pamundësi të jem aty pranë teje, me rastin e ditëlindjes tënde, me shumë mall të përqafon vajza jote Suzana. Nga Gurbeti dhe të uron ditëlindjen e 72, duke të dëshiruar edhe 100 vite tjera të lumtura me shëndet dhe gëzim së bashku me ne. Sot dua të themi një fjalë. Nën, babë, faleminderit që na sollën në jetë. 7 fëmijë, 1 djalë e 6 vajza. Faleminderit që na rritë me shumë mund dhe sakrifica. Faleminderit që na edukuat, por faleminderit që na qëndrove tër këto vite afër dhe na dhurove çdo ditë dashuri, duke mos u dorëzuar asnjëherë. Nga hallet dhe vuajtjet që ti solli jeta. Urime nën, gjyshja, grua nga bashkëshorti Musa dhe djali Fatmirit, si dhe vajzat, Fatmirja, Afrodita, Minirja, Selveti, Qamilja, dhe vajza jote e vogël Suzana me dy fëmijë, Nipi Besimi, Besa, Isra. Urime gjyshe të duamshëm. Faleminderit. Urime gëzosha dhe shumë tjera. Faleminderit. Sa herë më na prit e dera je dal, to karot mu zemra, dej sa je na. Yeah, God.